Dy peshkatarë nga zona e plazhit u mbytën mbrëmjen e së mërkurës për shkak të motit të keq. Ngjarja e rëndë u regjistrua në afërsi të Kolemit dhe ishin familjarët që denoncuan zhdukjen e duaj gjokës 53 vjeç dhe Ramet Alis 55 vjeç. Pas nisjes së kërkimeve, vetëm 50 metra larg bregut u lokalizua varka dhe u gjet trupi i pajetit duaj gjokës. Ndërkohë mëngjesin e sotëm në zonën e Curilave u gjet trupi i pajetit peshkatari tjetër Ramet Alis 55 vjeç. Agron Tabaku me profesion peshkatar, personi fundit që i ka parë gjallë dy bashkëmoshatarët e tij, tregon se ata dorën në det të hapur rreth orës 16 të pasdites së të mërkurës për të mbledhur rrjetat, por vonesa në kthim i ka shqetësuar këta të fundit, duke e kërkuar ndihmën e policisë kufitare, e cila ka nisur menjëherë kërkimin. Ne nga ora 4:10 u futëm det bashkë me shok tjetër. Me i varg vogël, ullëm rrjetat. Na kap në fakt një istui pak sa e vogël, 2-3 minuta, edhe dolëm, hullëm rrjetët, dolëm. Ndërkohë që dolëm ne nga ora 5:20 e mazditës, këto ku ne po lidhshim vargën mbrejt që po dishim për në tokë, këto po hyshin. Po nuk ishte ndaj deti i madh kush di se ç'a. Det s'kishte, asnjëherë nuk fryte. Mi po fati i keq aty ne. Familjarë të njërit prej peshkatarëve të mbytur pikërisht në duaj gjokës pohojnë se kushtet e vështira ekonomike në të cilën jetonte familja e tij e kishin detyruar këtë të fundit të dilte në det vazhdimisht për peshkim. S'kishte punë, s'kishte gocë, për kërkonte punë për gocat s'gjente. Nuk i ptas njëri, kërkonte më të rëndime, i thoshi t'jesh nosh në ku s'kem gjem do të punë. Ku të shkonte, ku të mytë më të rëjme. Fukrazi, ku e detyruaj me shku me zanë peshkat e. Si gjithë tjerët. E kishte mënyrë jetese për t'jetuar, me atë jetonte. S'kishte pa punësi, kishte kërkuar për punë, nuk e ofronin njeri, si gruan, gocat. Me atë jetonte, qartë të nxirte në det do hanin. Dhe kalamajt nuk e prisnin të vinte në shtëpi, kur vjen një i biderës, ne u tremëm, tha, babi ka vdekur, tha. Edhe të qanë tre kalamajt të vejgjel në shtëpi. Dy peshkatarët në duaj gjoka dhe Ramet Alia dilnin shpesh për gjueti në det për të siguruar sa do pak të ardhura për familjet e tyre. Prej disa vitesh ata banonin në lagje nr. 13 të Durrësit.